Shkolla Faikonica në Prishtinë për të dytën herë me radhë kaloi mësimin në skenarin C. Por mbyllja e institucionit dy herë nga dy javë sipas drejtoreshës Jehona Oruçi po e dëmton mësimdhënien. Klaset aty ku ka nxënës pozitive apo dhe mësimdhënës, vetëm ato klasë të kalojnë në skenarin C dhe jo që të mbyllet e tërë shkolla. E për mënyrën se si po mbyllen shkollat, kritika ka edhe mjeku Elmi Olluri. Ishte dalë një fëmijë në klasë infektuar, edhe djali më thotë që tani dy javë jemi në shtëpi. Pse për një nxënës mbyllet klasa? Pse për 3-4 nxënës ose 5% shkollës mbyllet shkolla? Për shembull, te një spital infektohet një koleg, ai shkon në shtëpi, tjerët e vazhdojnë punën. Ky thot se vetëm nxënësit që infektohen duhet të izolohen dhe të tjerët të testohen. E ata që dalin negativ sipas tij duhet të vijojnë mësimin e rregullt. Është shumë e gabuar që të mbyllet klasa për një nxënës, sepse kërkush nuk garanton që kur kthehet klasa ose ata nxënës pas 14 dite nuk do të ketë edhe një nxënës të infektuar. Djellza Kukaj, këshilltare politike e ministrit të Arsimit Ram Likaj, tha se nëpër shkolla veprohet në bazë të protokollit të reagimit ndaj pandemisë COVID-19, që është përpiluar sipas rekomandimeve të IKSHPK-s dhe Ministrisë së Shëndetësisë. Aty parashihet se nëse një nxënës infektohet, i tër grupi i kontaktit do të kalojë në skenarin C. Në Ministrinë e Shëndetësisë kompetent se si duhet vepruar me shkollat në rast të infektimit dhe stafit të nxënësve po e lën institutin që drejton Naser Ramadani. Por me që ky i fundit ishte i paqasshëm në telefon, nuk dihet nëse IKSHPK do të rrisë numrin e testimeve në përshkollat e krastet e dyshuara, apo nëse protokolli me të cilin po veprohet aktualisht ka gjasë të ndryshohet në mënyrë që të ruhet procesi mësimor me prezencë fizike në shkolla.